Në New York po mbahet seanca gjyqësore për mbylsen ndaj ish-presidentit amerikan Donald Trump, i akuzuar për sulm seksual ndaj gazetares Jane Carroll në vitin 1996. Avokatja Roberta Kaplan paraqiti argumente duke shfaqur para juris pamje me video nga dëshmia e zotit Trump në muajin tetor dhe një video nga viti 2005, ku Trump thot se burrat e famshëm mund t'i prekin gratë në organet gjinitale pa i pyetur ato. Avokatja Kaplan përmendi komentin e Trump se yjeve si ai nuk u hyn gjem në këmbë nëse sulmojnë seksualisht një grua. Avokatja e Carroll i tha juristit në këtë rast nuk kemi të bëjmë me thashe theme, por një rast ku juria duhet të peshoj dëshmit e 11 dëshmitarve, përfshir zonjën Carroll, për ballë dëshmis me video nga zoti Trump. Ajo i tha juristit se shumë nga ato që zoti Trump tha në dëshminë e tij dhe në deklaratat publike, në të vërtetë mbështesin akuzat tona në këtë çështje. Trump, i cili nuk ka marr pjesë në gjyq, ka këmbë ngulur në deklarata publike dhe në dëshminë e tij se Carroll i bëri pretendimet për të shitur shitjet e një libri me kujtime të botuar në vitin 2019. Carroll, 79 vjeçë, e cila kërkon dëmshpërblim dhe ndëshkim, dëshmoi për më shumë se 2 ditë në gjyqin që po futet në javën e tretë. Ajo tha se në pranverën e vitit 1996, Trump, i cili po hynte në një dyqan nga i cili ajo po dilte, i kërkoi asaj që ta ndihmonte për të blerë një dhuratë për një grua. Carroll tha se ata shkuan në katin e 6 të dyqanit, ku në një dhomë zhveshjeje me Trump, flirtimet mes tyre u kthyen në dhunë, ndërsa zoti Trump e vuri atë pasmuri dhe e përdunoi. Ajo tha se e goditi atë me gjunjë pas ndodhis disa minutëshe dhe u largua nga dyqani. Ndërsa avokati Trump në argumentet e tij përmbyllëse tha se pretendimet e Carroll janë fiction. Nëse Carroll fiton procesin gjyqësor, do të ishte era e parë që një ish-president amerikan do të shpallet përgjegjës për një sulm seksual.